Dita e Bajramit është festuar në të gjithë vendin, jo vetëm me falje, por duke u karakterizuar edhe me të veçantat e saj. Shumë prej të burgosurve në vend kanë agjëruar gjithë muajin për të falur në mëngjes namazin e Fitr Bajramit. Në paraburgimin 313 në Tiranë, marta e kësaj jave ka nisur ndryshe nga zakonisht. Sapo ora ka shënuar 7 të mëngjesit, 39 prej të paraburgosurve, 27 burra dhe 12 gra, që ndodhen në këtë institucion të akuzuar për vepra të ndryshme, që nga vrasjet, grabitjet e trafik droge, janë bërgati për të kryer faljen e namazit të Fitr Bajramit. Një prej tyre, Eduard Karaj, thot se me gjithë se ndodhet i dënuar, vazhdon të kryer ritet e festës e Bajramit. Kam 10 vjet që besoj feris të marë, po, normalisht vazhdoj të besoj. Pjesë e këti rituali kanë qënë edhe personajet VIP si antarot e bandës të Durësit, Lulzim Berisha e Edmond Taulaj, Bujar Gashi, akuzuar i bandës të Cërrikut Alban Toska, apo dhe ish drejtori i stadiumit Qemal Stafa Gazmen Salaku, i arrestuar pak ditë më parë për korrupsion. Myftinia Elbasanit ka shfrytëzuar ditën e Fitr Bajramit për të kërkuar monitorim të procesit regjistrimit të popullsisë me vetë deklarim të fesë dhe etnisë, duke e kërcënuar madje me bojkot. Si pastirjeve disa besimtarve apo dhjetrave besimtarve cilët sot po të dërgojnë një peticion në kryesinë e Komitetit Musliman Shqiptar. Qofse e shikojnë që ky proces nuk realizohet ashtu siç duhet, nuk i përmbush standardet, atëherë leta bojkotojnë këtë proces, sepse ky proces nuk do të ketë dobitë veta. Tashmë është kthyer në traditë që besimtarët musliman të Lushnjës të festojnë të ndarë në dy kampe festat fetare. Riti i faljes së namazit është zhvilluar në të njëjtën kohë në xhaminë e re të qytetit dhe në objektin e vjetër të kultit. Ndara e besimtarve musliman në këtë qytet ka ndodhur 6 vjet më parë kur në krye të xhamisë së Lushnjës u emërua Tomor Boriçi. Fisi Dervishaj që kishte në kryesinë e myftinisë disa prej drejtuesve dhe antarve doli kundër këtij emërimi.